Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Inshallah sot do ta shpjegojmë hadithën e 14, të cilën e sjell Imam Neveviut në librin e tij. Dhe thot an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thot për cilët për Ibn Mas'udit se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, athayyibu az-zani wan-nafsu bin-nafs wa tariku li-dinihi al-mufariqu lil-jama'a, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nuk lejohet të preket gjaku i muslimanit përveç për njërin prej 3 arsyeve ose shkaqeve: i martuari i cili bën zina, pra marrëdhënie intime jashtëkurorës, shpirti për shpirt apo jeta për jetë, dhe ai i cili e braktis fenë e tij dhe që me këtë ndahet apo largohet prej bashkësisë së muslimanëve. Këtë hadith e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Pra në këtë hadith të Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu po përmendet rastet ose shkaqet për cilat lejohet për mesela bëhet i lejuar gjaku i burrit musliman. Pra qëllimi që ka në hadith që nuk lejohet është gjaku i burrit musliman, po për qëllim është nuk lejohet të vritet. Që të ta shohim më poshtë, ku gjithashtu ka edhe në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kjo është e njohur në gjuhën arabe, për këtë arsye pejgamberi sa më ka thonë në hadithin që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Vërtet gjaku juaj, pasuria juaj edhe nderi juaj është haram, është ndaluar për njëri tjetrin. Pra keni të ndaluar që të prekni këto gjëra të njëri tjetrit. Dhe këtu në që shpesho në hadith ka nuk lejohet gjaku i burrit musliman. Pra edhe pse ka ardhur i burrit musliman, për kësaj nuk përjashtohet gruaja. Për arsye se do thonë të shprehurit me gjidin mashkullore në Kur'an dhe në Sunet është më shpesht se sa të shprehurit në gjërave ose dispozitave për gjinin femrore. Pra burrat janë ata cilët ju janë drejtuar për urdhnat dhe ndalesat. Mirë po, kur ju drejtohen këto urdhna dhe ndalesa burrave, po ashtu aty përfshihen edhe gratë. Po burrat cilët ju drejtohen këto urdhna dhe ndalesa, po gjithashtu përfshihen edhe gratë, përveç në raste të veçanta kur ndonjë dispozit ka të bëjë vetëm me burra apo ka të bëjë vetëm me gratë. Më herët e kemi shpjeguar hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cili pra thot: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa in fa'alu dhalika fa'asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Jam urdhëruar të luftoj njerëzit derisa të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, ta falin namazin dhe ta japin zakatin. Nëse ata veprojnë kët, atëherë e kanë të mbrojtur prej meje gjakun e tyre edhe pasurinë e tyre, po jetën e tyre dhe pasurinë e tyre, përveç se me të drejtën e Islamit. Çka kemi shpjeguar po më lart çka është për qëllim drejta e Islamit në dersat e mëhershme, dhe pastaj llogaria e tyre mbetet te Allahu. Pra, përmes këtyre dy hadithe e kuptojmë se muslimani i cili dëshmon se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, e fal namazin, e jep zakatin, e kështu me radhë, pra me qëllim është që i kryen edhe i zbaton të drejtat e tauhidit, pra drejtat që i kërkon tauhidi, pra shahadeti, dëshmia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atëherë kjo është ai që do thotë ka të garantuar dhe të mbrojtur jetën edhe pasurinë. Dhe në këtë hadith që është me neve sot, po na sqarohen gjendjet ose rastet kur lejohet pra
të preket në gjakun e muslimanit i cili dëshmon la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Pa dëshmon se nuk ka të adhuruar meritor për aq Allahut. Dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, edhe i kryen obligimet edhe detyrat që i kërkon kjo dëshmi prej tij. Pa pejgamberi sa më thot la yahilu damu mri'in muslim, nuk lejohet me vrani burr musliman. Pa nuk lejohet për qëllim është ndaluar, është haram. Pra është për i gjunaheve të mëdha që dikush pra ta prek ose ta cenoj edhe t'ja marr jetën e muslimanit pa drejt. Për këtë arsye ka ardhur në hadithin që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi, pra hadithi që ka të bëjë me hutbën ligjëratën që ka marrë pejgamberi sa në Hoxhë lëm të mirës. Pra kjo hadith transmetohet prej një pjesë të sahabive ose një numri të madh të sahabive. Ndër të tjera pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Mos u ktheni pas meje jo besimtar, mohues, duke i goditur qafat e njëri tjetrit, po duke vrarë njëri tjetrin. Pra këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith po tregon se vrasja e vllaut musliman, po kur muslimani e vran vllaun e tij musliman, po pa drejt, pa hak, që shka në hadithën që lexuam më lart, pa drejtën e islamit, kjo është prej tiparave të jo besimtarëve. Po ashtu pohohet prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë pra te Buhariu dhe Muslimi, idha iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatilu wal-maqtulu fi an-nar. فقلت يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur takohen dy musliman me shpatat e tyre, pra të nxjerrura jashtë, pra takohen për qëllim që me vrarë njëri tjetrin, atëherë edhe vrasësi edhe i vrari do të jenë në zjarr. Atëherë sahabët e kanë fit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po e kuptojmë që vrasësi e meriton dënimin me zjarr. Mirë po si është puna pse i vrari të jetë në zjarr. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas për qëllim edhe mundu që me vrarë vllaun e tij. Prandaj kjo tregon se ai i cili përpiqet, ai i cili mundohet me vrarë muslimanin dhe i merr shkaqet e vrasjes së tij, po shkaqet për mesela vrarë muslimani, ai është musliman. Ai do të jenë në zjarr të xhehenamit. Po çu sa për asaj vrasjes dhe i vrarë është në zjarr. Po ai që i ka marrë shkaqet për me vrarë, nëse vetë përfundon i vrarë, do të jenë në zjarr të xhehenamit. Kjo nuk e kundërshton hadithin tjetër në cilin po tregohet se besimtari nuk do të shkohet dhe nuk do të dënohet, muslimani nuk do të dënohet për gjënohet që i ka në mendjen e tij për mi vepru. Që është ka pra te Buhariu dhe Muslimi prej Ebu Hurajrës që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha hamma 'abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alayhi. Pa Allah subhanahu wa taala u thot melekëve, kur robi me ka në mendjen e tij me vepruni me kat, mos ja shkruani atë. Kurse në hadithin tjetër që gjithashtu transmetohet te Buhariu Muslimi, pejgamberi ka thënë inna Allaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam yatakallamu aw ya'malu bihi. Të vërtetë Allah subhanahu wa taala ja ka shlyer ummetit tim të gjitha gjunahet me katet që i kanë në mendjen e tyre, po që i mendojnë me vepru, përderisa nuk i flasin apo nuk i veprojnë ato. Pra në fjalën në hadithën e beson që tha vrasës edhe i vrari do të jenë në zjarr. Pra i vrari edhe pse nuk ka vepruar në këtë rast, edhe pse nuk ka arrit me vrarë tjetrin, ai do të jenë në zjarr, nga se ai i ka marrë shkaqet, i ka vepruar shkaqet, është munduar edhe është përpjekur fort që me e vrarë vllain e tij musliman. Dhe arsye ose fakti pse nuk ka ndodhur kjo, pra atë gjë për cilën e ka pas për qëllim, pse nuk ka ndodhur kjo, pra nuk ka ndodhur me dëshirën e tij. Mirë po, do thot ka ndodhur ose ai nuk e ka arritur qëllimin e tij për shkak të një caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Po që Allah ka caktuar më herët që ai të jetë i vrarë. Prandaj kjo tregon se ai i cili mundohet edhe i merr shkaqet
pra përpiqet shumë edhe i merr shkaqet për me vrarë dikën tjetër, apo për me vepru ndonjë gjë që është haram e ndaluar, çfarë do qoftë ai mëkati, edhe ai pra arrin me plotësua ato shkaqe. Mirë po, nuk arrin me realizu qëllimin e tij për shkak të ndonjë arsye ose shkaku ndryshëm që nuk është prej tina, po ndodh në caktim një kader që nuk është prej tina, atëherë ai llogaritet sikur ai i cili e ka vepruar mëkatin. Po nga aspekti i mëkatit llogaritet sikur ta kesh vepruar mëkatin. Nga aspekti i gjunahit edhe i dënimit llogaritet sikur ai i cili e ka vepruar atë mëkat. Madje dietarët e kanë përmendur se ai i cili është i kënaqur me mëkatin, është sikur ai i cili e vepron mëkatin nga aspekti i gjunahit, nga aspekti që i shkruhet si gjunah. Edhe kjo do thonë është e qartë sa i përket argumenteve fetare tjera të shumta që tregojnë për këto. Gjithashtu kjo hadith ku pejgamberi po thotë nuk lejohet pra të vritet muslimani, tregon se sa shenjtë është jeta e muslimanit. Dhe është për obligim pra për musliman që me respektu jetën e tjetrit. Pra është obligim me respektu jetën e muslimanëve, gjakun e tyre. Po nga sa kjo është një gjë e shenjtë. Edhe kjo është një çështje për cilën ka ixhma konsensus mes dietarëve. Për këtë arsye nga sa për këtë gjë ka treguar Kurani, Suneti edhe ixhmaja. Allah subhanahu wa taala në Kur'an thotë: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima." Sura An-Nisa 93. Ai i cili e vrat një besimtar qëllimisht, po me qëllim, atëherë thotë dënimi për të do të jetë xhehenami ku do të qëndroj për herë. Allah subhanahu wa taala do të jetë i zemëruar me të, edhe do ta mallkoj. Po Allah e mallkon këtë person, është i zemëruar me të, e mallkon edhe ka përgatitur për të dënim të madh. Prandaj vrasja e muslimanit pra të pafajshëm e prek jetën e muslimanit, i cili është i pafajshëm, pa drejt, pa hak, është për mëkateve më të mëdha. Për këtë arsye çështja e parë për cilën njerëzit do të shikohen ditën e Kiametit, po është çështja e gjakut, pra çështja e jetës. Kush do thotë ka prek ose ka marr jetën e tjetër tek kështu më radh. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po kur po thotë nuk lejohet me marr jetën e burrit musliman, që është më lart për qëllim me muslimanin është ai i cili ka realizuar islamin. Ai i cili është bërë musliman në realitet, jo vetëm që ka si pretendim. Po me dëshmu se nuk ka të adhuruar meritor për Allah, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Edhe pastaj me realizu tauhidin, ndërsa ai që është i dhujtar, që ka bërë shirk të madh, ose ai i cili ka vepruar në risinë e bidat në fe, e cila është bid'a mukaffira, pra që nxjerr njeriu prej fesë. Do të thonë për shkak të cilës njeriu mohon bëhet kafir edhe del prej fesë. Edhe të tjerë ngjashëm me këto, atëherë këta nuk hyjnë në emrin e islamit, ose muslimani që përmend këtë hadith, as në hadithe tjera. Ka se muslimani është ai i cili ka realizuar islamin duke realizuar tauhidin. Po që është më lart, ai i cili thot dy shahadetet dhe vepron me drejtat ose haqet që i tregojnë, që i kërkojnë këta dy shahadeta. Dhe nuk ka vepruar ndonjë gjë që është vepër e cila është mëkat ose bidat e cila është mukafir, po ose nxjerr prej feje, as në ndonjë shirk të madh. Dhe këto pejgamberi sa thotë illa bi ihda thalat, pra nuk lejohet në vritet musliman përveç se me njërin prej ose për shkak të njërës prej 3 shkaqeve ose arsyeve që përmenden më poshtë. Këto kemi kufizim, nga se përjashtimi ka ardhur pas mohimit. Edhe kur përjashtimi vjen pas mohimit, atëherë tregon për kufizim. Pra pa në fillim të hadithit që pejgamberi thotë la yahillu, nuk lejohet. Pra këto pejgamberi sa më ka sjell këtë gjë në formë mohore. Edhe kur një gjë vjen në formë mohore, atëherë tregon për ndalesë. Po nuk lejohet për qëllim është që është ndaluar. Madje dietarët thonë se mohimi tregon më fuqishëm për ndalim se sa vetë ndalesa, ose se sa
kur një gjë vije në formë të ndaluar. Pra sikur kjo gjë është bërë një realitet i kryer, që nuk lejohet një gjë e tillë. Pra ndalesa për këtë është vendosur. Mirë po në këtë rast kjo gjë është mohohet ekzistimi i saj në fen, por në origjinë është e mohuar edhe nuk ekziston fare në fen Allah subhanahu wa taala. Dhe kemi edhe shembuj tjerë ngjashëm me këto, për shembull Allah subhanahu wa taala kur flet për pllakën e ruajtur për Lahul Mahfudhin, në surën Waqian në ajetin 79 thotë la yamassuhu ila al-mutahharun, at librin pra pllakën e ruajtur nuk e prekin vetëm se ata që janë të pastër, pra melekt. Po edhe kemi edhe shembuj tjerë ngjashëm me këto që pra në këto raste në vend të ndalesës është kaluar dhe është përdorur mohimi për me treguar egzagerim në ndalesë. Kjo është një parim ose një rregull i njohur në gjuhën arabe, po gjithashtu edhe në usulul fiqh në bazat e fikut. Pra këto pejgamberi son përmend ato bazat e shkaqeve ose arsyeve, rasteve kur lejohet të vritet muslimani. Po është 3. E para që po përmend po thotë e thayyibu zani, i martuari i cili bën kurvni. I martuari i cili do thotë bën marrëdhënie intime jashtë martesore, jashtë kurorës. Pra zinaqari apo kurvari i ka dy gjendje. E para është që të jetë që shkon këtë hadith thayyib, po që të jetë i martuar. Po çka do thotë thayyib? Është ai i cili ose ndryshe që quhet që ka ardhur në tekstin Kur'an Sunet që është muhsan. Po ai i cili ka bërë kuror, është martuar me akt të nikahit, pra me kontratë të nikahit që është i sakt, që është i sakt dhe është pra akt fetar edhe i sakt. Këtij i thuhet thayyib. Mirë po, nëse dikush i cili ka bërë zina para se me u martu, po me kontratë edhe akt nikah të sakt fetar, ai nuk llogaritet thayyib. Po kjo është gjendje ose rasti i dytë, gjendja e dytë e zinaqarit. Po ashtu thayyib, pra i martuar ose ligjërisht nuk llogaritet ai i cili do thotë e ka bërë një akt të nikahit të martesës, mirë po që ai është i kotë, është i zhvlerësuar dhe i papranuar, po nga kushtet fetare. Gjithashtu do thotë thayyib nuk llogaritet ai i cili bën nikah, ai i cili bën akt të martesës si quhet mut'a, që është e përkohshme. E kështu më radhë. Pra edhe ngjashëm me këtë. Pra muhsan i martuar me kuror, thayyib llogaritet në fe ai i cili është martuar. Pra ai i cili ka bën nikah dhe nikahi i tij është i sakt, pra i ka plusuar kushtet. Prandaj personi i tillë nëse bën zina, nëse bën imoralitet, pra marrëdhënie intime jashtë kurorës, atëherë islamikisht do thotë personi i tillë lejohet të vritet. Dhe do thotë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë një ajet i cili ka zbritur prej Allahut subhanahu wa taala. Mirë po më vonë është abroguar teksti i tij, por ka mbetur dispozita. Ajeti është وشيخ وشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. Pra i martuara dhe i martuara nëse bëjnë zina, imoralitet, po kurvni, atëherë thotë Allah subhanahu wa taala gurzoni ata si dënim prej Allah subhanahu wa taala, Allah është i plotfuqishëm dhe i urtë. Kjo transmetohet në Sahih, në Sunan al-Kubra të Ibn Hibban në Sahihin, në Musnedin e Ahmedit, në Musnefin e Abdurrazakut, të libri Awsat i Taberaniut, në Mustadrak të Hakimit, Sunan al-Kubra të Bejheqiut, prej Ubej ibn Ka'bit, i cili thot kanët suratul Ahzab tuazi surat al-Baqara. Pra sura Ahzab ka qenë parafërsisht sa sura Baqara. Gjithashtu transmetohen Buhari dhe Muslimi. Për Umar ibn al-Khattabit, i cili thot inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq wa anzala alayhi al-kitab fa kana mimma anzala Allahu ayatu ar-rajm
فقرأناها وعقلناها ووعيناها. Thot, vërtet Allahu subhanahu wa taala ka dërguar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me të vërtetën, edhe ja ka zbrit atij librin. Edhe prej ajeteve që Allah subhanahu wa taala ka zbrit në librin e tij, pra në Kur'an, është edhe ajeti i kurrëzimit, cilën thot ne e kemi lexuar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kemi kuptuar mirë edhe madje thot edhe do thot e kemi zënë përmendsh. Pastaj thot rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu. Thot vetë i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam i ka gurzuar pas zinaçart, edhe ne pas tij kemi gurzuar. Fa akhsha in tala bin nas zamanun an yaqula qailun wallahi ma najidu ayata ar-rajm fi kitabillah fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah. Pastaj thot unë friksohem që mas një kohë, mas e të kaloj një kohë gjatë, të vi dikush thot, pasha Allah na nuk po e gjejmë ajetin e gurzimit në librin e Allahut. Prandaj, pra qëllimi është që edhe ne nuk lejohet i gurzojmë zinaçart. Thot edhe në këtë mënyrë ata të humbin, të devijojnë, pra të largohen për rrugës e drejtë për shkak se e kanë braktisur një farz të Allahut, një obligim të Allahut, që Allah e ka zbrit në librin e tij. Pastaj vazhdon thot war-rajmu fi kitabillahi haqq ala man zana idha uhsina min ar-rijali wan-nisa idha qamat al-bayyinatu aw kana al-hablu aw al-i'tirafu. Për këtë arsye thot gurzimi është në librin e Allahut, është një e vërtet e paluhatshme për çdo kanë i cili bën zina. Pra është në librin e Allahut, ka zbrit në librin e Allahut subhanahu wa taala, edhe pse është abroguar teksti. Mirë po dispozita ka mbet. Andaj thotë është hak, është e vërtet për çdo kanë i cili bën zina. Po është e vërtet që është në librin e Allahut, për çdo kanë që ka bën zina, pasi që pra është martuar, që është më lart. Edhe ka bërë akt pra të martesës fetare të sakt, pra nga ana fetare. Qoftë burr, qoftë gru. Përdej, nëse ka thot argumente, prova, pa që janë çështë që përmendëm më poshtë, që janë 4 dëshmitar, apo do thot shihet shtatzania, apo thot pranimi prej tij. Pra kur ai e pranon vet që ka bërë zinë. Kurse në Kur'anin, pra pe ajeteve që kanë mbet edhe teksti, edhe dispozita në lidhje me këtë çështje është ajetin surën Nur, ajeti i dytë, ku Allah subhanahu wa taala thot az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda. Zinaçarin dhe zinaçarin. Thot goditni çdo njërin prej tyre me nga 100 goditje. Pa ky ajet po tregon në mënyrë të përgjithshme që zinaçari do të goditet 100 herë. Pa me kamxhik. Kurse ajetin i cili është abroguar teksti i tij dhe ka mbetur dispozita, pra kuptuam që ai zinaçari do të gurzohet. Po ashtu sunete hadithi pejgamberit sa pra janë hadithe shumë të sakta që kanë ardhur te Buhariu Muslimi, që do t'i lexojmë disa prej tyre më poshtë, që tregojnë edhe pra janë argumente që zinaçari do të gurzohet. Po ashtu në sunet kemi argument që për zinaçarin do të më bëj bashkë këto dy ndëshkime, pra edhe goditja edhe gurzimi. Po këtu gjithmonë fjala është për zinaçarin i cili do thotë është martuar me martesë të saktë fetare, shariatike. Mirë po, do më thonë zinaçari i cili bën zinë që është sa më lart pa qenë i martuar, pra që është beqar, atëherë ai do thotë thjesht vetëm goditet 100 herë. Sidoqoftë dietar pa kanë mos pajtime, sa i përket zinaçarit që është i martuar, po që ka bërë zinë pas martesës, a do të për të po që në raport me të që ndeshkohet me këto dy forma të dënimit, po të bën bashkë këto dy forma të dënimit, edhe goditja me kamxhek, edhe do të thonë gurzimi, pra spari të kamxhikoset ose të goditet e pastaj të gurzohet, apo mjafton vetëm gurzimi. Po këto kemi mos pajtime zgjetare që përmend këto Ibn Kathirin dhe tefsirin e tij. Po ashtu Imam Neveviut kur e shpjegon në komentimin që ka bërë sa i Muslimit Ibn Hajeri kur e komenton Fathul Bari në kështu më radh. Mirë po, nëse e shohim
në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ai ka gurzuar personin i cili është util maiz, ashtu atë gruan e cila është ka qenë Ghamidie, pra këtij fisit Ghamidi. Po ashtu pejgamberi sa i ka gurzuar atë hebreun edhe atë hebrejen, të cilët janë gjykuar te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shkak të se kanë bërë zinë. E kështu më radh për raste dhe ngjarjeve që tregojnë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka gurzuar pa ai goditur, pa i dënuar me goditje. Mirë po, disa dietar, qoftë për sahabeve, qoftë për atyre që kanë ardhur më vonë, siç ka qenë rasti me Aliun radhiyallahu anhu, e kanë pasur mendimin që spari duhet të goditen, pra të dënohen me goditje, pastaj të gurzohen. Po kjo është saksuar, është pohuar për Aliut radhiyallahu anhu, i cili pra spari një grua e cila ka bërë zinë, pra e ka goditur me kamxhik, pastaj e ka gurzuar. Siç transmetohet në Sahihun, në Sunan al-Kubra dhe Darekotniu në Sunetin në po ashtu në Musnedin e Imam Ahmedit dhe në libra të tjerë. Po që Aliu radhiyallahu ka thënë xhalet tuha bi kitabillah wa rajamtuha bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Thotë kam dënuar ose kam goditur me kamxhik me librin e Allahut. Kurse thotë e kam gurzuar me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kto transmeton edhe Buhariu në Sahihun e tij, mirë po vetëm në pjesë të tij. Po pi Aliut radhiyallahu anhu thotë thot pasi që ka gurzuar një grua në ditën e xumë, ka thonë kad rajamtuha bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kam gurzuar duke u bazuar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa Aliu radhiyallahu anhu ka për qëllim këtë fjalë që lexuam më lart që pra ai ka goditur me kamxhik, pra ka dënuar me goditje me kamxhik duke u bazuar në përgjithësimin e fjalës të Allahut subhanahu wa taala që lexuam më lart. Po që thot fajlidu kullu wahidin minhuma al-mi'ata jalda. Po çdo njeri secilin prej tyre edhe zinaçaren goditni me nga 100 goditje. Ka se në këtë ajet po e shohim që nuk ka shtjellim, po nuk ka sqarim, shpjegim, a është për qëllim zinaçari i cili është i martuar apo ai që është i pamartuar. Po ai i cili është muhsan, pra që u martu ka bë martesë të lehtëshme, apo ai që është bikër, pra që është beqar. Kurse në sunet ka ardhur gurzimi. Për këtë arsye, te Aliu radhiyallahu anhu është pra duke u bazuar në këto dy argumente në Kur'an dhe Sunet, ka ardhur në përfundim që për zinaçarin do të më bëj bashk pra goditjen edhe gurzimin. Edhe kjo është një prej mendimeve që transmetohet pe Imam Ahmedit radhiyallahu anhu. Mirë po shumë prej dietarëve e kanë mendimin që në këtë rast do të mjaftohemi vetëm me gurzim. Nga se kështu ka vepruar pejgamberi sa thonë që është pa më lart. Pra kur i ka gurzu Maizin apo gruan e Ghamidin apo atë hebrejen me atë hebrejen, e kështu më radh, pra u mjaftuar vetëm me gurzim, edhe nuk i ka goditur pa para prakisht me kamxhik e kështu më radh. Kjo është e njohur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa dietar ka thonë bashkimi mes goditjes edhe gurzimit, kjo çështje i referohet apo i kthehet imamit, pra udhëheqësit të shtetit, kryetarit të shtetit, apo gjykatësit që ai e ka caktuar për gjykun këto çështje. Nëse ai e sheh që ka nevojë, do thotë që të shtohet masa ndëshkimore, edhe pra që ndëshkimi të jetë më i madh, në mënyrë që njerëz pra të marrin mësim edhe të ruhen prej zinas, pra mos binë zinë kështu më radh, atëherë mundet me i vepru këto dyja së bashku. Pra sidoqoftë, qëllimi i kësaj është se çdo kush i cili është thejib, pra që është martuar me martesë të saktë fetare, nëse bën zinë edhe pra plotësohen kushtet e zinas, atëherë ai pra gurzohet derisa të vdes. Gurzohet derisa të vdes. Pra kushtet janë, nëse dëshmojnë 4, çu shkruajmë me shpjegim më poshtë, 4 dëshmitar, apo nëse ai e pranon vetë, me pranim i cili është i saktë, i vërtet, edhe për i cilit nuk tërhiqet. Pra pranon deri në fund. Dhe dikush mund këtu me parashtu pyetjen, me thonë pse do thot për zinaçarin
ose për zinaqarin është caktuar goditja, është caktuar dënimi me gurzim. Pse nuk vriten me metoda tjera, për shembull që janë masa dëshkimore tjera në Islam, për shembull goditja me shpatë. E kështu më radh, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë në hadithin që transmeton Muslimi, idha qataltum fa ahsinu al-qatl, kur të vritni tjerë, pra vritni në mënyrën më të mirë. Po përgjigjja ndaj kësaj është se qëllimi që me këtë hadith nuk është që me ndjek rrugën më të lehtë. Mirë po qëllimi që me vran mënyrën më të mirë është mënyra e cila vjen përputhje me fen, me shariatin e Allahut subhanahu wa taala. Që është thotë Allahu subhanahu wa taala wa man ahsanu min Allahi hukman. A ka dikush që gjykon më mirë se sa Allahu subhanahu wa taala. Prandaj gurzimi i zinaqarit dhe zinaqares, kjo është prej asaj vrasjes më të mirë, nga se vjen përputhje me fen e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po nëse dikush pyet prapë thotë atëherë cila është urtësia që do thotë zinaqarit të vriten këtë formë. Pa dietarët janë përgjigj ka thonë urtësia në këtë çështje është se do thotë ajo dëshira e epshë i marrëdhënieve intime nuk veçohet me ndonjë organ caktuar. Mirë po e përfshin këtë trupin. Prandaj përderisa i gjithë trupi i zinaqarit do thotë e ka ndjek kënaqësinë. Po zinaqari i cili është i martuar, që thonë me ka ndjek, është kënaq, po ka ndjek kënaqësinë me këtë gjuna ose me këtë kënaqësi që është ndaluar, që është haram, atëherë ka qenë e përshtatshme që i gjithë trupi me ndje dhimbjen e këtij ndeshkimi dhe këtij dënimi. Prandaj pra përshtatshmëria apo lidhshmëria mes këtyre dyja është shumë e qartë edhe e dukshme. Pra, qysh e pa më lart, cilat janë ato mënyrat për meselave pohohet zinaja e dikujt, pra që dikush ka bërë zina. Nëse dikush pyet si vërtetohet që dikush ka bërë zina, atëherë përgjigjja është pra vërtetohet qysh sa më lart duke dëshmuar 4 burra, të cilët janë besueshëm besnik, edhe do thotë gjendja e tyre është e kënaqshme e pranueshme. Pra sa i përket besnikërisë. Mirë po, do thotë këta 4 burra do të me pa aktin duke u kryer. Pra organin zinaqarit mashkull këtë rast në organin e femrës. Patjetër do të me pa. Prandaj dëshmia në këtë formë është një gjë shumë vështirë e arritshme. Për këtë arsye shehol Islami Ibn Timia Allahu më shoh thotë që kur nuk është pohuar zinaja përmes dëshmitarëve, për 4 dëshmitarë përmes dëshmisë. Pra këtë ka thonë kohën e tij. Mos flasim do thonë për kohën tonë. Prandaj mënyra e dytë e vërtetimit të zinas është që vetë zinaqari me pranu që ka bërë zina, që ka ardhur në kohën e pejgamberit sa pra i Maiz që ka pranuar se ajo gruaja Lukamidi e kështu me radhë. Mirë po, a është kusht që ai kur të pranon edhe e pranon, pra që ka bërë zina që këtë pranim ta bëj 4 herë apo mjafton vetëm 1 herë? Apo do thotë ndallon rasti për rastit, për rasti kur do thonë zinaja ti është përhapur në mesin e njerëzve, për rasti kur nuk është përhapur. Kjo ka mos pajtimi mes dietarëve këtë çështje. Disa dietarë kanë thonë që duhet përsëritet 4 herë. Dhe kanë argumentuar me pra ngjarjen e Maiz ibn Malik radhiyallahu anhu që e përmendëm shumë herë sot, i cili ka shkuar te pejgamberi sa sa më ka thonë kum bazë zina. Mirë po pejgamberi sa sa më ka kthy shpinën. Pastaj prapë i ka dalë përpara pejgamberi ka thonë kam bazë zina. Dhe pejgamberi prapë ja ka kthy shpinën. Pastaj edhe herën e tretë ka thonë kam bazë zina. E kështu më radh pra 4 herë ka vepruar këtë mënyrë. Pastaj pejgamberi sa ka thonë e bike gjununun, mos je i çmendur, ai ka thonë jo. Atëherë pejgamberi ka dërguar njërin prej sahabeve të popullit të tij, të fisit të tij. Edhe i ka pyet, ka thonë, a mos e dini, mos është ky Maiz, mos është i çmendur? Ata ka thonë jo. Pastaj ka urdhëruar një prej shokëve të tij që do thotë më marr erë këtij Maizit, pra me këshyr, pra me nuhat se mos ka pi alkool. Edhe për shkak që është i derë, po thotë që ka bazën. Pas gjitha këtyre, pas gjithë kësaj analize dhe hulumtimi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar që ai të gërzohet, siç është transmetuar te Buhariu dhe Muslimi. Sidoqoftë argumentimi me ngjarjen e Maizit, që shkar pa këtë formë, që e lezumt, që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi,
pra me argumentu me hadith që patjetër do të pra pranimi prej tij të përsëritet 4 herë, nuk është argumentim i fortë. Nga sa që kuptohet prej këtij hadith ose prej kësaj ngjarje është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka pranuar miratimin ose pranimin prej maizit në herën e parë për arsye se ka qenë në dyshim. Po derisa ka konfirmuar, ka vërtetuar mirë këtë gjë. Ndërsa ata dietarë që kanë argumentuar që mjafton më një herë, po që mjafton vetëm një herë ai me dëshmu për veten ose me pranu për veten e tij që ka bërë zinë, kanë argumentuar me hadithin tjetër që gjithashtu transmetohet te Buhariu Muslimi. Po ngjarja e asoj gruas e cila ka bërë zinë me punëtorin, cilën e ka marrë burri i saj me punu te shtëpia atyre, edhe ka bërë zinë me të. Edhe ky punëtori ka qenë djalë i ri, pa i pamartuar. Edhe kjo ndodhi është përhapur shumë te banorët e Medinës. Edhe pastaj disa i kanë dhënë fatva babait të këtij djalit, ka thonë që te ke obligim me bash pagim për djalin e ton. Për djalin ton, po do të më i dhon 100 dele si shpagim edhe me liru një robresh, një sklave që ki. Edhe kështu ka vepru. Mirë pa ai kur i ka pyetur pasaj dietarët mesin e sahabeve, ata që kanë pas dije, ka thonë nuk i ke pas për obligim me veprun këtë mënyrë. Mirë po, djali do të goditet 100 herë me kamxhik dhe do të dëbohet prej vendit. Pra, do të internohet prej vendit të tij në një vend tjetër një vit plot. Kurse gruaja e këtij burrit do të gurzohet. Pastaj këtë çështje e kanë ngritur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi ka thonë el ghanamu wal walidatu raddun alejk. Delet edhe ajo robresha që ke liruar të kthehen ty. Nga se do thot ti kanë marrë tjerët pa drejt, pa hak. Po se ke pas obligime me për kështu. Wa ala ibnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Kurse djali do të goditet 100 herë me kamxhik. Edhe do të dëbohet apo internohet një vit plot jashtë vendit të tij. Ka se ka qenë i pamartuar. Pastaj ka thonë waqduja enisu ila imraati hadha fa i'tarafat farjumha. Pastaj ka thonë o Enis, pranërit të sahabeve, shko te gruaja, bashkohet e këtij burrit edhe pyete. Nëse e pranon që ka bërë zinë, atëherë do thot gurzoje. Ai ka shku edhe ai ka pranuar dhe ka gurzu. Pra këto pejgamberi sa nuk i ka thonë shko edhe kërko prej saj që 4 herë ta pranoj. Mirë po ka thonë herën e parë, nëse e pranon gurzoje. Prandaj kjo tregon që nuk është kusht që pranimi të përsëritet 4 herë. Nga se në të gjitha drejtat cilat hakun, pra drejta që njeriu i pranon për veten e tij, nuk ka nevojë do thotë që të përsëritet ky pranim. E këto përfshihet pra ose këtë njëjtën dispozite ka dhe zinaja. Disa dietarë kanë një mendim tjetër, thonë që nëse kjo gjë përhapet mesin e njerëzve, po shpërndahet përhapet mesin e njerëzve, bëhet e ditur që do thot filani ka bërë zinë me filanin në kështu më radhë, atëherë mjafton që ai ta pranoj ose ajo ta pranoj vetëm një herë. Përndryshe nëse nuk ngjarja e tyre ose ndodhia nuk u përhap mesin e njerëzve, atëherë patjetër do të përsëritet ose po të përsëritet 4 herë. Edhe këta kanë arsyetuar mendimin e tyre me këto 2 hadithe që i lexuam më lart. Pra ngjarja e asaj gruas që e pam hadith që u përhap mesin e njerëzve, atëherë pejgamberi pra nuk ka kërkuar që të përsëritet 4 herë. Mirë po ka mjaftuar vetëm një herë. Dhe ka thonë, po arsyeja pse ka mjaftuar pejgamberi vetëm me një herë është se do thonë ngjarja e saj ose ndodhia që i ka ndodhur asaj pra zinaja që ka vënë me djaloshën e ri është përhapur në mesin e njerëzve. Mirë po, Allah din më së miri, mendimi më i saktë është që nuk është kusht që të përsëritet pranimi 4 herë. Përveç nëse ka ndonjë gjë rreth cilës pra gjykatësi apo kryetari i shtetit ka dyshim, sigurisht në rastin e pejgamberit me maizin. Përndryshe, prova, dëshmia më e madhe, më e qartë, është kur njeriu e pranon vetë që e ka bërë me kat. Po si ka mundësi që ai me pranu duke qenë pra moshritur, i mençur me mendje të shëndosh, duke ditë çfarë thot, çfarë është duke thënë dhe çfarë pret,
Përdesë e pranon, pastaj ne të themi që jo, nuk pranohet kë pranim prej teje, pra nuk gjykojna për shkak të këtij pranimi, edhe në qoftë se pranon 3 herë përderisa nuk e pranon 4 herë. Prandaj e saktë është që do thonë nuk ka nevojë që pranimet të përsëritet 4 herë, mirë po mjaftohet vetëm një herë, qysh thamë përveç në rastet kur domethënë ka dyshim. Inshallah në dersin e ardhshëm do të flasim edhe për to 2 raste tjera kur lejohet të vritet muslimani dhe Allahu di më mirë, Allahu alem. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.